Po unë për të mos krijuar kaos mendova radhë, po në qoftë se doni mund ta bëjmë dhe kështu pa diskutim. Po, po, ta, me që kishte vetëm burra deri tani, të shtojmë një grua, se ndoshta e bëni çik më të larmishëm. Blerina Gjyriqi, edhe unë jam e shoqatës së biznesit në fakt, mirë po nuk dua të ndalem tek biznesi, për shkak se Alberti e ezauroi. Unë doja në fakt të bëja një propozim për ju, doktor Berisha, duke qenë që jam edhe anëtare e Departamentit të Sipërmarrjes në Partinë Demokratike, doja t'ju bëja një propozim në lidhje me krijimin një departamenti funksional me elitën e re. Mirë po, në elitën e re unë nuk personifikoj 25 vjeçaret, personifikoj ata njerëz, burime njerëzore të cilët nuk kanë kosto politike. Që do të thotë? Integrimi i burimeve njerëzore të cilët janë intelektual dhe që s'kan kosto politike pa diskutim që kanë investuar në Partinë Demokratike dhe që nuk janë pasardhës të ndryshëm të ish funksionarëve, të cilët de facto kanë kosto politike dhe hyje dyshimi, ku këto hyje dyshimi nuk na kanë lënë që ne të shkojmë tek vota gri. Gjithashtu, këta anëtarë të këtij departamenti, nëse bëhet i mundur krijimi i këtij departamenti, do doja që të testoheshin kurrikulumet e tyre. Që do të thotë, nëse këto arritje akademike i kanë të vërteta, nuk i kanë të vërteta, sepse kam parë shumë zhurmë lidhje me këto arritje. Dhe më e rëndësishmja që unë e quaj personalisht, t'ju ketë thënë dikush puna e mbarë në mëngjes, sepse kemi politikanë të cilët ndoshta nuk kanë punuar asnjëherë dhe na kanë dëmtuar në imazhin e partisë tonë. Të jenë familjar të rregullt, duke qenë që për partinë e djathtë, familja është shtylla kryesore. Të kenë empati, më falni, të kenë empati në një grup të caktuar të shoqërisë tonë, siç mund të jenë jurist, ekonomist, dentist, inxhinier dhe të tjerë. Dhe unë mendoj personalisht, nëse formohet një ekip i tillë, me meritokraci dhe pa qoka, mendoj që mund të krijojë një frymë pozitive në Partinë Demokratike për zgjedhjet e 2029-ës. Faleminderit. Faleminderit. Duhet kemi parasysh që tryeza është më shumë e fokusuar për anëtarët jo të PD-s, për shoqërinë civile, për qytetarët e angazhuar. Ka mundësi? Po. Ka mundësi? Kështu që, po, vazhdo, zoti Asimi. A ka mundësi këtej se ke ngel vetëm majtas ti? Sepse unë respektoj radhën. Jo më radhën, ti je vetëm majtas, nuk ka radhë. Po, që të vazhdoj, unë jam djathtas, po, që të vazhdoj të kështu shkurt, ju nuk respektoni kohën. Kemi mos i mbledhje PD-ja. Patjetër. Bëjmë departamente këtej, ne ka institucionet e veta Partia Demokratike. Nuk po flasin PD-ja këtu. Vazhdo. Okej, me sa kam kuptuar, kjo nuk është mbledhje që është mbledhje e PD-s ose ku diskutohen problemet e PD-s dhe për të gjithë hallet e PD-s. Të paktën unë s'kam marrë këtu për këtë gjë, unë kam marrë me që jam ftu si një person që e ndjek politikën, e njeh edhe për dhënë një lloj mendimi për aq sa kontributi, çfarëdo që të jetë, sado modest, domethënë. Kështu që po e nis me këtë. Unë mendoj se duhet jemi shumë të sinqertë. Domethënë, problemi kryesor që ka sot opozita, dhe po flas për gjitha opozitat, jo thjesht Partia Demokratike, e kam më kollaj ta them këtë gjë se s'jam as antar i Partisë Demokratike, as i bashkangjitur në çdo lloj mënyre. Problemi kryesor që ka është problemi i besueshmërisë. Do të thënë, normalisht në çdo lloj vendi europian normal me demokraci sot në botë, me zgjedhje të lira dhe të ndershme që ne si kemi, do të mjaftonte jo një opozitë e shkëlqyer, po thjesht një opozitë normale, mesatarisht, që regjimet të këtij lloji të fshiheshin jo thjesht nga pushteti, por edhe nga historia. Kështu që ky është burimi i parë që duhet të kërkoj në fakt opozita, apo flas në tërësi. Nga ana tjetër pastaj unë mendoj që opozita, dhe prapë flas gjithmonë opozita në tërësi, jo thjesht Partia Demokratike, nuk e ka luksin që të shmang nga radhët e veta ose të krijojë konflikte të brendshme ose çfarë do lloj ndarje, përçarje etj etj. Hiq në një rast pastaj si puna e marksistëve të Arlind Qorrit, Lëvizjes Bashkë, që është muhabet tjetër pastaj. S'po flasim për atë. Nga pikpamja ime dhe hajduti më i madh në botë është më i preferuar në raport me një komunist, me një marksist. Po e lejmë atë pjesë, edhe ajo është e diskutueshme, edhe ata në fund fundit mund të kontribuojnë nëse dëshirojnë, pavarësisht se e dim shumë mirë që as nuk e kanë plan, kështu që s'ja vlen mu lodh me atë aspekt. Ç'a bëhet me pjesët e tjera pastaj? Mendoj që Partia Demokratike dhe partitë e tjera do duhet të mblidheshin në fakt dhe diskutojnë jo me hartime, poezi e tjerë e tjerë, dhe pa pas nevojë të trajtojnë, të nxjerrin problemet e diskutimet, gjithë problemet që kemi këtu, edhe unë jam vetë sipërmarrës përveç tjerash, i dim shumë mirë. S'ka nevojë të diskutojmë se çfarë qeverie është kjo, e dim shumë mirë. Çështja është, unë mendoj që nëse do ketë një lloj bashkëpunimi, duhet ndërtuar mbi bazën e diçkaje konkrete, mbi bazën e një propozimi konkret, një platforme konkrete, bazë e cilës pse jo dhe mu më erdhi shumë mirë që dëgjova nga doktor Berisha atë më përpara, ato dy pikat e para, domethënë një, ajo që është themelore, çështja e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, se këtu fillon i gjithë diskutimi, dhe prandaj edhe ne sot kemi këtë që kemi këtë lloj situate dhe këtë lloj qeverisje. Dhe dy, pastaj pika e dytë që është gjithashtu shumë e rëndësishme, çështja e mbrojtjes dhe mbështetjes të sistemit të drejtësisë. Këtu PD-ja është me luhatje. Megjithatë, unë vetë kam konstatu këto kohët e fundit që ka një lloj qëndrimi shumë më pozitiv, do duhet me u bë qartë dhe tjerëve me sa duket se tek një pjesë e mediave akoma s'ka mbërrit kjo gjë. Domethënë, shpresa sot institucionet më të besueshme në Shqipëri janë institucionet e drejtësisë. Shumë më larg partive. Domethënë, do s'do PD-ja, Shehaj, Lapaj e tjerë e tjerë, sot institucionet më të besueshme janë pikërisht këto. Dhe bashkëpunimi me partitë e tjera nuk është çështje luksi, është çështje domosdoshmërie. Pse? Sepse dhe jam marrë çik me këtë punë se edhe kam një instinkt të vet të politologut, njeriu që edhe e shikon e studion politikën, jo si analist televizioni, apo dikush që ka ca reflekse të tjera, pak më të thella. Nga ato 150.000 votat që kanë marrë sot partitë e reja dhe të vogla, një pjesë e mirë atyre votave janë vota që s'do të shkonin kurrë tek e djathta. Te asnjë parti e djathtë. Janë vota që janë marrë në zona si ato që PD-ja i quan Stalingrad, në fakt, me shumë të drejtë, si ja një sekond ta mbaroj. Një sekond ta mbaroj. Unë Kajsiu është në Bogota, është në Kolumbi, unë jam Ermal Asimja. Unë jam Ermal Asimja. Tani, janë vota të cilat nuk do të shkojnë ndonjëherë tek e djathta, sepse janë vota të të majtëve të zhgënjyer. Në rastin më të mirë këta janë njerëz që nuk thjesht abstenojnë dhe nuk votojnë. Kjo është dhe një arsye tjetër pse në fakt votat e këtyre partive janë të nevojshme. Dhe shumë mirë që edhe ftesa ju bë dhe atyre, dhe unë kam qenë i mendimit që do duhet ishin. Megjithatë mendoj, kjo është thjesht çështje teknike, që nëse ftohen për diskutim dhe për bashkëbisedim, nuk ka nevojë dhe thjesht bëhen edhe publike. Ndoshta mund të jetë edhe një tryezë diskutim që mund të bëhet mbi një platformë, duke nisur nga ato dy pikat. Por mendoj që duhet më tepër se sa kaq. Mendoj që duhet që Partia Demokratike të tregoj edhe një nivel besueshmërie, një nivel parimor më të lartë se sa ai që ka pasur deri më sot. Për shembull, nuk ka kuptim që Partia Demokratike ta lejojë veten që të shfaqet si bashkëpunuese me Partinë Socialiste për ndryshimin e kodit zgjedhor në kurriz të partive të vogla dhe nga ana tjetër pastaj t'i ftoj këto parti të vogla për të bashkëpunuar. Ç'a kuptimi ka kjo? S'ka asnjë lloj kuptimi. Në qoftë se PD-ja është e sinqertë tek bashkëpunimi, unë mendoj dhe është akoma në kohë, dhe hapi i parë është bërë sepse në këtë moment nuk është bashkëpunuese, i ka pezulluar bashkëpunimin, me sa di unë në parlament, le ta vazhdoj këtë edhe një hap më tutje. Le ta denoncoj, le ta kundërshtoj ndryshimin e çfarë do lloj forme të kodit zgjedhor që do të çonte në eliminimin e këtyre partive të vogla. Sepse nuk është çështja thjesht e atyre njerëzve Lapaj, Qorri, Shehaj e tjerë e tjerë. Nuk është, këto parti nuk janë këto emra. Këto parti janë 150.000 shqiptarë si ne që jemi të gjithë këtu, që kanë të njëjtat halle si ne dhe që kanë vendosur të votojnë për ata dhe që duhen respektuar për këtë lloj gjëje. Do të them, mendoj që në qoftë se PD-ja do të mbante një lloj qëndrimi të tillë parimor, kjo do t'i shtonte besueshmëri Partisë Demokratike dhe radhë parë dhe gjithashtu pastaj dhe opozitës në tërësi do t'i sillte dhe votat e atyre që janë të majtë dhe të zhgënjyer. Më falni se po flas si politolog këtu. Kjo nuk është çështje besueshmërie, nuk është çështje kredibiliteti. Ka dhe një gjë tjetër. Po shikosh dhe shembujt nga historia dhe rajoni, Rumania është tipike. Ç'a ndodh në raste konkrete? Dhe ç'a është me shumë gjasa hapi i ardhshëm që do ndërmarrë edhe mazhoranca. Do të jetë jo shkrirja e spakut e tjerë e tjerë, por me shumë gjasa ndryshimi i objekteve penale të punës spakut. Qofse hiqet sot, ndryshohet në kod, në ligj, shpërdorimi i detyrës, shkelja e barazisë në tendera, domethënë gjithë ata që sot e kanë sjellë gjendjen në këtë lloj pike ku gjithçka vlon, skandalet kanë dalë dhe njerëzit tash i kanë kthyer syt pozitivisht nga opozita dhe po presin, s'do të kishte ndodhur kurrë. Po e trodhe, po e kastrove sistemin e drejtësisë duke ja ndryshuar objektin ligjor, E ke shkatërru. Dhe unë mendoj që Partia Demokratike dhe partitë e tjera opozitare do duhet mbanin një qëndrim shumë të fortë kur të vijë momenti, po mendoj që që në këtë moment për këtë çështje. Nuk është çështje, është çështje besueshmërie, mbarova, është çështje besueshmërie dhe jo kreativiteti. Të jetë për kreativitet që nesër, ja po ja ju jap një ide, 200 tenda kampingu përpara kryeministrisë, edhe u zgjidh çështja të nesërmen gjithë mediat e botës e kanë nxjerrë aty protestën e opozitës shumë më fort se sa sot. Faleminderit. Më falni që u zgjata. Mund ta vazhdoj unë tani, të lutem.